hours ago, a tragedy happened near Kyiv. Që në ditët e para të luftës, lutjet e presidentit Ukrainas Zelenski drejtuar perëndimit për avion luftarak kanë mbetur pa përgjigje nga liderët e vendeve të NATO-s. Ndonse ekspertët paralajmërojnë se avionët mund të mos bëjnë ndonjë ndryshim të shpejtë në kursin e luftës, pasi pajisja me avion MiG-29 dhe F-16 është një sfidë jashtëzakonshme për pilotët Ukrainas. Të gjitha manualet si dhe komandat e avionëve luftarak të NATO-s janë në gjuhën angleze. Përveç kësaj, të dhënat janë në milje dhe fit dhe jo në metra e kilometra. Për të bërë pilot luftarak i zoti, duhen të paktën 6 deri në 7 vite stërvitje speciale, pa llogaritur që përgatitja e një piloti për Eurofighter në forcat ajore gjermane ka kosto deri në 5 milion euro. Pilotët luftarak mund të fluturojnë me shpejtësi deri në 900 kilometra në orë. Presioni në trup është shumë herë më i madh se forca e gravitetit. Vetëm trajnimi vazhdueshëm i organizmit dhe veshja speciale pantallonave që ushtrojnë presion mbi gjakun e këmbëve ndihmojnë për të ruajtur vetëdijen. Shpejtësia skëter shpesh të merr frymën, thon pilotët. Përveç kësaj, gjatë një betaje në ajër duhen komanduar sistemet e shumta të armëve në kushte ekstreme. Shpesh ata janë në situata për jeta vdekje, pasi duhet të luftojnë, të shmangen dhe të mbrohen nga armiku. Aktualisht janë duke u zhvilluar diskutime nëse duhen plotësuar kërkesat e Ukrainës për t'u pajisur me avion luftarak F-16 ose MiG-29. Këta të fundit u krijuan për të mbrojtur kufit e vendeve të paktit të Varshavës nga avionët e NATO-s. Janë tepër të manovrueshëm gjatë luftimeve në ajër dhe mund të qëndrojnë për pak kohë vertikalisht. Avionët luftarak F-16 përbëjnë numrin më të madh të avionëve që janë ende në shërbim sot në botë. Prodhohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përmirësohen vazhdimisht me armatim modern, fjala e fundit e teknologjisë. Një F-16 i ndërtuar 20 vite më parë ka aftësi të njëjta me avionët rusë që janë ndërtuar mbase 3 ose 4 vjet më parë, thon ekspertët. Teksa shtojnë se një avion luftarak mund të shihet edhe si simbol që forcon moralin e forcave të armatosura. Avionët luftarak konsiderohen edhe si një gur i rëndësishëm shau në strategjinë e një lufte sipas motos. Vetëm zotrimi i tyre mjafton për ta bërë armikun që të mendohet dy herë.